Pra, Patjetër, ajo është big i Pranela është të flasin, profesori e thashë në një të emision. Atina i trajner holandez, shkoj ke Brazili, a ke pa? U pozicionua jo. Nuk ka as i trajner holandez. Shiko, Biles as të jo Norvegjio. të lutem, do mlesh replikën se nuk e pranoj. Sa do përmendemi. Hollanda, qofse ne sot shikojmë futboll që themi gjithë është fantastik, do bëhem edhe i përsëritur. Ky futboll është trashëgimi e Johan Cruyffit edhe futbollit total. Në rregull, kështu që Hollanda të lutem, jo. Patjetër, unë e kam të parë. Atëherë nuk të takon ty që të thuash se duhet një trajner italian. Ti e ke të lexuar. Edhe ai që ka bërë këtë Hollandën, që thuti total, ka qenë trajner rumun. Ta dish këtë se edhe Lojtarët ishin holandezë dhe revolucioni në dhomat e zgjedhjes. Trajneri ka qenë rumun. Ne po flasim për Brazilin që kemi një trajner italian dhe u lash flisni. Kurse Hollanda është shumë, Hollanda ka bërë futboll shumë. Edhe është era e parë që Brazili me një trajner italian. Ajax ishte që kishte Kjo një qenë. fjalit fundit për Brazilin. Është era e parë që te Brazili nuk është një yll futbollisti, por janë të gjithë grupi. Është trajneri dhe edhe mendoj që me këtë Brazil të shkojë shumë lart. Nuk janë disa yje që Brazili mund të kishte disa yje, por janë grupi gjithë shumë të forta, Spanja, Franca, Argentinë.